Ministri i Jashtëm Gjerman Heiko Maas u përrithirë Serbisë dhe Kosovës për më shumë përpjekje në bisedimet për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet tyre, më shumë se 20 vjet që nga përfundimi i luftës. Ai bëri këto komente në Beograd pas takimin me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić. Ajo që është e rëndësishme tani dhe unë gjithashtu e thash këtë në Prishtinë, është që këto bisedime të mos zhvillohen vetëm për hir të bisedimeve, por që tani duhet të ketë rezultate. Ne tashmë kemi deklaruar se jemi të gatshëm të marrim pjesë. Këto bisedime kanë vazhduar për një kohë dhe nuk ka nevojë të rihapen sërish, tha zoti Maas, duke u përthirrë qeverive të të dyja vendeve që të angazhohen për zbatimin e tërë asaj që është arritur deri më tani. Presidenti serb tha se Serbia është e gatshme për vazhdim të bisedimeve në kërkim të një kompromisi me Prishtinën. Za nas dialog sa Prishtinom nije izraz. Për ne bisedimet me Prishtinën nuk janë vetëm një dëshirë, por bisedime serioze ku kompromiset serioze duhet të arrihen në një mënyrë shumë të përgjithshme. Dhe për ne ajo që ne nënshkruam si shtet dhe kjo është marrëveshja e Brukselit e 19 prillit 2013 është diçka që duhet të respektohet dhe Serbia do të ngul këmbë për këtë. Nëse ne përmbushëm të gjitha detyrimet tona, Prishtina gjithashtu do të duhet të përmbushë të vetmin që ka, tha presidenti serb, duke u referuar asociacionit të komunave me shumicë serbe. Shefi i diplomacisë gjermane qëndroi të premte në Beograd pas vizitës së Ajntës në Kosovë në një përpjekje për të nxitur palët që të rifillojnë procesin e bisedimeve për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet tyre. Të Ajntën ai tha në Prishtinë se ide të hedhura kohëve të fundit që çështjet sociale dhe politike në Ballkan mund të zgjidhen me vizatim të vijave në harta, janë jo vetëm jo realiste, por edhe të jetë rrezikshme. Debatet rreth kufive u ringritën pas shkrimeve në mediat kroate e bosnjake për një dokument jo formal me siç thuhet propozim për ndryshimin e kufive në Ballkan. Sipas tyre, një dokument i tillë i hartuar nga kryeministri i Slovenisë Janez Janša propozon ripërcaktimin e kufive në Ballkanin Perëndimor si zgjidhje për problemet e hapura në rajon. Të premtën, ministri i jashtëm i Maqedonisë së Veriut, Bujar Osmani, tha pas një takimi me ministrin e jashtëm të Kosovës, Donika Gërvala, se Slovenia është një mikë e rajonit dhe mbështetëse e integrimit të Ballkanit Perëndimor. Ne unë mendoj që marrëveshja e Ohrit, pavarësia e Kosovës, perspektiva euroatlantike e rajonit janë treguar si modele të suksesshme në rajon dhe mendojmë që alternativa e vetme për paqe të qëndrueshme është zgjerimi i NATO-s më tutje në rajon dhe integrimi i të rajonit në Bashkimin Evropian. Ministrja Gërvala tha se vetëm përmendja ideve të tilla është tepër e rrezikshme për rajonin. E shojmë të rrezikshëm dhe do duhet të gjitha palët të ishin shumë të kujdesshme sepse në këtë formë cyten konflikte të reja të cilat për rajonin ton janë krejtësisht panevojshme. Procesi i bisedimeve Kosovë-Serbi mund të rifilloj muajin e ardhshëm kur Bashkimi Evropian shpresoj që të organizojë takimin e parë ndërmjet kryeministit të Kosovës Albin Kurti dhe presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić. Këtyre përpjekjeve javën që vjen do t'i paraprijë vizitat e ndara të dy zyrtarëve të lartë në Bruksel. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.